Përshëndetje, shikues të Ekran Kosovës, mirëmbrëma të gjithë atyre që janë në fillimin e sezonit 3 të zonës së debatit të zonës B. Pra, sonte bashkënisim edicion e ri të 4 takimeve tona të zonës B dhe zonës debatit. Edicion i ri që Kosovën dhe qytetin e saj gjen të përballur me problemet dhe mospajtimet vjetra. Shumica prej tyre konvergjojnë në një ide, atë presidentit Hashim Thaçi për korrigjim të kufirit me Serbin. Në gati 2 muaj kjo ide është sharë dhe është demonizuar, rrallë analizuar, por akoma nuk është trajtuar madje as nga opozita. Me të dy palët thellë në llogoret e tyre, të martën kuvendi mblidhet për të marrë me të në një seancë të jashtëzakonshme të thirrur nga opozita. Ndaj sonte mysafiri imi është njëri ose një politikan në pozicion shumë delikat. Ai nuk pajtohet krejt me asnjërin palë. E ka zgjedhur kët pozicion të mesëm, jo se e pëlqen, por sepse nuk e pëlqen rezultatin që do të nxjerrte cila do palë. Me këtë lëvizje ai e di qysh tani se në grahinën politike kosovare do të humbë me shumë se sa të fitoj. Por këtë ai mund ta toleroj, ndërsa humbjen e vendit jo. Thonë me mua, në studio është kryetari i kuvendit dhe i Partisë Demokratike të Kosovës, Katri Veseli. Zoti Veseli, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit që po hapim sezonin e ri bashk të zonës debatit dhe zonës B. Faleminderit për mua. Atëherë, fillimisht, do t'ju pyes se opozita ka ftuar për nesër në orën 10 një seancë të jashtëzakonshme, në cilën synon të miratojë një rezolutë që kërkon të mos diskutohet integriteti territorial i Kosovës në dialog. Pse e keni quajtur thirrjen e kësaj seance si diçka absurde? Kërkesa e opozitës për thirrjen e seancës së jashtëzakonshme është legjitime, konform Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe rregulloreve të kuvendit. Kjo është vetëm një rahon. Në aspektin politik dhe rrethana në cilat ne aktualisht jemi, është absurde dhe rrezikshme. Në vend që ne nesër të shkonim, Kuvendi i Republikës Kosovës, pozitë dhe opozitë, të bisedonim për një konsensus nacional, për një platformë përbashkët, e cila i hapë rrugë perspektives së Republikës Kosovës si shteti pavarë dhe sovran, në ulëse në organizatën e kombëve të bashkume, integrimeve në bashkimin evropian dhe në NATO, ne nesër do të shkojmë kuvend, të bisedojmë për ndarjen, një precedent i cili është i pa precedent, i cili nuk do duhet të ndote asë njëherë në kuvendin e Republikës Kosovës, i cili kryon vetëm pasiguri dhe panik të qytetarët, i cili i ndimon në fakt me një situatë tjilë ndarjes mes nesh, do t'i ndimon mësë shumë t'i kundërshtarve, të pavarësis shtetit tonë, kundërshtarve të kombit tonë, dhe do t'ju kryon një kauz më shumë, që mbi këtë darje, pastaj të realizoj edhe qëllime cilat janë kundër shtetësis tonë edhe kundër kombit tonë. Kjo është arsyeja pse e kam quajtur edhe po e ripërsëris. Është absurde dhe e rrezikshme të bisedohet në kuvendin e Republikës Kosovës për çështjen e ndarjes. Ndahemi ne, një në kohë të kryojmë panikë dhe pasiguri të qytetarët, kur kemi të bëjmë në një balafacim me një shtetë, i cili ka shkaktuar tragedi të rënda kombit tonë, plagët e së cilës ende sot nuk po më i shërojmë. Një në kohë, po dalim në një pozicion të oponencës edhe ndaj bashkësisë ndërkombëtare. Për 3 dekada, kemi pasur një traditë shumë të mirë të konsensusit nacionalë, edhe kur nuk kemi pasur shtetë, për çështje cilat kanë qenë madhore kombëtare. Mirë, pse pikërisht këtë ku, nuk pa arrim të kemi konsenzusin, të jemi bashkë, në mënyrën që të mos sakatosemi me zvete, për të treguar dhe dëshmuar se kush është me i mirë e kush është me patrioti. Pse u vendos? Por, dalim në pozicionin, e ja ti tregojmë Serbisë, se ky vend ka zotë, se shteti pavarë dhe sovrani i Kosovës, është i pacenuar dhe nuk lejojmë që askush të acenoj. Dhe një të nko, jemi në anën e shtetë bashkuarët të Amerikës dhe bashkimin e Evropian. Mirë, kjo në regullë, po pëse u vendosë të mbatë seansa për ekipin në negociator, në të njëtën ditë ma të tjashtë zakonshë. Ma dhe një orë
pasaj, dhe çka do të ndodhë nesër? E mira do të ishte që të ndodhë të merë një drejtim të ri, i tërë kjo debat, i cili i ka hapur në darin edhe vetë qytetarëve tonë, pa siguri dhe panik, në mjërën që nga nesër, me një pjekuri, me një reflektim, të orienton nga drejtimi ri, e cili e ndërtimi i platformës konsensusit nacional. Ka 2 muaj e gjysë, 3 muaj, që kam propozuar në mjërë dhe publike, gjithë liderme institucional dhe partijak dhe Republikën e Kosovës një platform të konsensusit në bazën e cilin ne shkojnë të balafaqohen me Serbinë. Serbia nuk është dashamiri jonë, Serbia është oponenti jonë, Serbia e cënon të ashduk fare Kosovën, nuk po plasim vetëm për një segment si që po mundot pjesa opozitës të manipuloj qytetarët të marrë një pjesë të Kosovës. Dëshiron të aglabrojnë në tansineve të Kosovën, ta mohoj shtetësinë e saj dhe në njërën që t'ja perspektivën dikimit vetë. Kjo është ajo që ka ne duhet të apim të kundërtën, po në rendë parë para kushtjo që t'jemi bashkarisht. Nesër, do të kërkoj, do të mundohem t'insistoj, që nuk ka rrugë një drejtimshe, ka rrugë të përbashkët e cila o konsensusi nacional, për atë që ka kemi obligim dhe i qytetarëve tanë, kushtetutës të Republikës Kosovës, në njërën që të shkojmë me Serbi bashkarish pozitë dhe opozitë dhe të balafaqohemi. Kjo është një nga arsyet, pse sot kemi edhe një iniciativë, e cila o një përpjekje e fundit nga një si e fundit, do të thoja një përpjekje e mirë nga koalicioni jonë qeveritar, që të kemi një grup negociator nga qeveria e Republikës Kosovës, ku do të marim pjesë, jo vetëm pozita, por edhe opozita. Partnerit e koalicionit kanë ndërguar nga një parfaqësues të vetë, dhe kemi zgjedhur një kryesues, cilin kemi menduar se mund të jetë i pranueshëm edhe për opozitën. Opozita duhet të reflektojë sa më shpejt dhe të kuptojë faktin se nuk ka drejt, nuk ka legitimitet që të etiketojë, diskreditojë as Partinë Demokratike të Kosovës, as Presidentin e Republikës Kosovës, as Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës, as Nismen, as një parti tjetër. Ne duhet bëmë gjithë bashkarisht, vëllafaqohemi me shtetin sërb, në njërën që të ndalim prezencën dhe influencën e atyre faktorëve cilët janë pro-Serbisë, në njërën që të jemi me Shëbanë dhe Bashkimin Evropian dhe tesën për parë në integrime, edhe ulësja, kine parasysh, finalja e dialogut. Kjo është një proces i pashmangshëm. Ka një qëllim ulësën e OKP-s. Edhe kjo është një insistim, edhe një element për çështjen e dialogut. Dua ta çarçoj. Për arsye se ka një keq kuptim çështje. Jo, me dialogu është tema e veçantë, zoti Veseli, por t'ju pyes pak me seancën se na duhet më shumë informacion. Nesër në seancë, çka do kaloj? Rezoluta? Apo do kaloj grupi, apo ekipi i negociator? Cila është prioritet? A do të thotë kjo që në një mënyrë është për pënguar seancën e opozitës, apo ju mendoni se grupi negociator është i domosdoshëm? Çka do të ndodhë nesër realisht? A do të merë pjesë PDK-ja në seancën e parë? PDK-ja do të merë pjesë në gjitha seancat, aty ku është interesi qytetarëve për të ngritur zërin e arsyes, se ne duhet të jemi bashkarisht, të ndërtojmë një konsensus në balafaqimin me Serbinë. Për arsye se pa qenë bashk edhe ashtu mund të jemi pasuksesshëm. Kur jemi bashk jemi më të fuqishëm dhe jemi më të suksesshëm. Besoj dhe jam i bindur në këtë se nesër do të kemi reflektim edhe nga kolegët tanë të opozitës që të ndërtohet platforma konsensuale. Të fillon ndërtimi i platformës konsensuale, nuk po them për nesër, por ose në mënyrën që të fillohet një grup i ri negociatorësh. Oferta ime ka qenë edhe publike. E janë kushdon edhe të udhëheq procesin e dialogut. Por, edhe një procesi i dialogut është një insistim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Po mirë, në cilën Kosova si shtet i pavarur dhe sovran. Institucionet e Kosovës duhet marrin përgjegjësinë. Çfarë pritet të ndodhë nesër? Një shikues, një qytetar i Kosovës pret që nesër të ketë një vendim. Edhe pse zoti Veseli seancat e tilla për tema dialogut, ose si që është, si që ishte me parë demarkacioni, por edhe çështje tjera të interesit nacional, zakonisht kanë prodhuar shumë debat dhe as pak efekt. Pse do të vazhdoj kjo sjellje e skenës politike? Pikrisht, për të evituar atë humbjen, cilën e kemi pasur 3 vjeqare, sakatosis me zvejte,
blokimit liberalizimin e vizave, blokimit procesin e integrimit bashkimin evropian, ne si në rasin e demarkacionit, ne duhet bëhemi bashk nesër, e mira do të ishte, që të bisedojmë për balafaqimin tonë me shtetin sërb. Njëtën ko, të ruajnë partnerët tonë, shtetet e bashkuarat Amerikës dhe bashkimin evropian, cilët me insistim janë që Kosova të shkon procesin e finales së madhe, të dialogut, e cila nxjerr Kosovën në ulse në organizatën e kopëve të bashkume. Kini parasysh, këto janë vendime të fuqive të mëdha. Derisa Shqipëria është duke përfunduar negociatat me Greqinë për çështën e kufirit territorial në ujërat ndërkombëtare, Maqedonia ka përfunduar njëjtën kohë çështën e emrit edhe në fazën e referendumit. Zonja Merkel do të vijë ditën e shtunë në Shkup, me aq sa kemi njohuri. Edhe Kosova nuk do të dalë jashtë kësaj koncepti të bashkimit evropian dhe shteteve të bashkuara të Amerikës në të veçantë, që regjioni të qetësohet dhe të ketë një të ardhme paqësore në region ku fqinjet do të komunikojnë me zvete dhe do të kemë bashkëpunim. Kjo pjesa ku ne pastaj si Kosovë duhet bëhemi bashkë. Jo të nëndodha e që nga ka ndonë qështjen e demarkacionit. Po asë në Maqedoni, asë në Shqipëri nuk janë bashkë. Opozita krymë punë në vetë, është kunder. Maqedoni, opozita, është kunder. Pse duhet opozitën ta sjellësh në një situatë që ta pëlqej çdo iniciativë tuaj? Nuk është çështje e iniciativës tonë, duhet të jem shumë konkret. Nuk e kemi ne luksin e degenerimit politik si që ka shteti i Maqedon dhe shteti shqiptar. Për arsye se këto dy shtete janë organizatet e kombëve të bashkuara. Ne duhet të mendojmë të ruajmë sovranitetin dhe integritetin territorial, në njëjtën kohë të mendojmë si të ecë Kosova në procesin e integrime euroatlantike, që të mos dëmtohemi për arsye se kemi lënë shumë për këtë shtetë. Ajo t'i hapëm tash dilemave të vetës. Ne nesër kur shkojmë, në qofse, e ndërtojmë një platformë, qytetare do t'jenë platformë konsensuale, balafaqimit me Serbinë, qytetare do t'jenë shumë të gëzuar dhe do t'jenë besonim atë sigurt. Qofse fillojmë të akuzojmë njeri tjetërin. Mirë. Për qështet ndarjes, për qështet cilat e dobësojnë pozicionin e Kosovës, atëherë, paniku ndër qytetarë do tjetë maj fuqishëm, ndarja me e madhe dhe përtimi i qarqeve pro-ruse, pro-serbe, mrena faktorit politik shqiptarë në Kosovë, të Kosovës, do tjetë maj madhe dhe do tjemi me dëptë. I ku është kjo interes? Pse ne nuk, kjo pytja publike, pse ne nuk mund të bëhemi bashkë? Pse mos ta kemi një platformë nacionale? E kemi kushtetutën e Republikës Kosovës, e cila është shumë e qartë. E kemi obligime cila dalin nga përfacimin qytetarë dhe të ecën për para në pozicionin shtetëror. Po mirë, po, ndërkohë, koalicionin qeverisës, ku ju jeni partia me madhe, ju është përgjigjur opozitës me krimin e ekipit qeveritar për dialogun, cilit do i pri Fatmir Limaj. A do thotë se këto mbyllët debati sa i përket unitetit koalicionit qeverisës për fazën finale të dialogut Kosovë-Serbi, edhe pse nesër është thirrë një seancë jashtëzakonshme, është ftuar nga kryeministri Aradinaj në orën 9, pra një orë para seancës e ftuar nga opozita. Pra synohet që nesër të votohet delegacioni qeveritar për dialogun. Se pari, ma thuaj, para si të përgjigjesh, a i keni 61 vota për ta kryer ose për ta mbajtur këtë seancë? Kryeministri i Republikës Kosovës në njëjtën kohë sot ka bërë një kërkesë për seancë të jashtëzakonshme. Edhe kjo kërkesë e kryeministit është legjitime. Do të thotë seanca e jashtëzakonshme do të bëhet në orën 9 do të fillojë, pastaj do të vazhdohet edhe në orën 10 me seancën e jashtëzakonshme nga opozita. Por ideja, qëllimi i kësaj seance është që të vihet në një drejtim të ri. Çështja e këtij debati i cili ka ngjallë shumë pasiguri edhe frikë ndër qytetarët. Për vetë pozicionin tonë. Mënyrën që të kemi konsenzus nacional edhe njëjtën kohë, kene parasysh, emrat cilët janë vërë nga qeveria Republikës Kosovës, janë një pjesë të dëgjimit edhe kërkesa të opozitës. Ne po synojmë të reflektojmë tek opozita në mënyrën që të jemi bashkarisht. Për arsye se ne edhe sot kur janë këtu, po i thras publikisht, duhin të marrin përgjegjësinë cila ju takon për shtetin e Kosovës. S'ka nevojë të na bëjnë shërbim ata. Partia Demokratike e Kosovës ka qenë në kulmin e pozitllëkut në vitin 2006, kur ju ka bashkangjitur ekipit negociator të prirë nga presidenti Rugova në atë kohë. Por ka dalur mirë,
Kemi pasur negociatat, në vjen kemi arritur 17 shkurtin si rezultat kulminant 2008-ën. Po kemi qenë në Rambuje bashkarisht. Janë kryuar me sa grupe gjatë vitëm 90-a, pëse sot nuk mund të arrim bashkarisht këtë konsenzus. Ideja është kjo. Ideja është të evitohet debati shterp, debati përqarës, në mënyrën që të kemi një konsenzus nacional, pozitë dhe opozitë, të jemi bashkarisht, edhe ne kemi vetëm një kundërshtar, po vlasi Parti Demokratike e Kosovës. Po, jem shumë i sigurt edhe si Kosovë. Jo, kemi vetëm Serbinë dhe qarqet po, për Rusia cilët të nëtojnë, po. Jo vetëm i da e Kosovën, po për ta zhbërë Kosovën. Pyetja ime konkrete, a i keni 61 vota nesër në orën 9? Unë e besoj shumë se do t'jenë 61 dhe do të votohet edhe nga opozita, po flasë për arsye se edhe opozita ka thirë sa në t'ja zakonshme, do t'jenë bashkarisht në mjërën që nesër ta dërgojnë mesajin e bashkimit, edhe ta votojnë grupin e negociatorë qeverisë, po një të nkua dhe të opozitës. A që vlefëson seansa orës 9, zoti Veseli, seansa në orës 10? Për kundra zi, e forëson, se ideja është komprimuar ato dy seansa, me një qëndrim, po rritheksoj, me një qëndrim të përbashkë e nacional, kryot e ekipi negociator, edhe një të nkua pastaj ndërtot edhe platforma nacionale, ajo cilën do duhet të ndërtonim që nga momenti par, kur e kemi dëgjuar gjithë, kënë parësysh, propozimi i bashkësisë ndërkombëtare është dëgjuar nga secila parti politike në Kosovë, me disa takime cilat kanë qenë publike, si që kanë biseduar me Partinë Demokratike të Kosovës, SHBA dhe Bashkimi Evropian. Njëjt ka biseduar edhe me partitë opozitës. Këto edhe kanë qenë publike. Për më tepër, ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës, për çështjen e dialogut me Serbinë, fazës finale e dialogut me Serbinë, ka qenë edhe tek shtëpia e liderit të lidhjes demokratike të Kosovës. Do të thotë, një ambasador i një shteti shumë të respektuar shkon me respektin edhe në shtëpinë e një lideri për shkak gjendje shëndetësore, vetëm për të përcuar një mesazh i cili është një qendrim amerikan, i cili është një qendrim cilit Kosova, qytetarët e Kosovës më shumë ti ja kanë pa ajrin prej se ekziston kombi jonë edhe kjo tokë. Mirë, por ajo që mua më intereson realisht, a zhvlefson, kur thash a zhvlefson kjo seancë e orës 9, seancën e ftuar nga pozita në orën 10, a i bie kjo që rezoluta e orës 10 mund të kaloj gjithashtu? Kjo e komplementon seancën e orës 10, fillon me ekipin negociator një kërkesë cila ka qenë edhe e opozitës, mënyrën që ti hapet perspektiv konsenzusit nacional, ndërtohet platforma nacionale, e kemi shumë qartë pozicionin e Kosovës, shteti pavarur dhe sovran, edhe të ecim për para. Mos hapum dilema të kombi jonë. Qëfar nga duhet ne nesër të rëgojmë patriotizm për efektet egove politike për të përfituar, duke jam ja bërë me gjisht njerit ose tjetrit me ndarje. Nuk ka të keqen nga dilemat, por një dilem që ka apë ministri... Dilemat para petia të randa mës shumëti kundërshtarit i bëjnë duke krijuar pasiguri dhe panik. E nuk ku të zonë, nas një mënyrë të krijohet dilem vetë vetës, pasiguri dhe panik mund të kënë të tjerët. Kosova shteti pavarë dhe sovran, Kosova ka siguri, ka qëndrushmeri, edhe një të nko jam i sigurt me partnerës si Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, partnerët përëndimor. Kosova do tjetë edhe më sukseshme në ullëse në organizatën e Kombeve të Bashkuara, do t'i hapet perspektivë Kosovës në integrime Bashkimit Evropian, kine parasysh. Marveshja finale, me ato që ka kemi biseduar nga këto kontakte, pasaj do t'i hapet edhe perspektivë ekonomike Kosovës për mes një plani të lojtë Marshall, të investime shumë të mëdha cila do të përfshin gjithë regionin, jo vetëm Kosovën. Mirë, po me gjitha të aty në këtë, po themi kështu, në këtë pikën e se kush do të odheq dialogu nga kuvendi, ose nga kush të merë mandatin nga kuvendi, keni përmendur emrat përveqem, por e keni lanë LDK, VV, pastaj PSD edhe alternativa. Sot ministri i juaj nuk ka vend me që, tha që s'ka dilema. Ministri i juaj Abelard Tahiri tha nuk ka vend
në negociatat të rëndësishme për vetëvendosje. Jo. Edhe kjo është hapi një dilemë. Mbaret, mund të keni marrë nga konteksti, ka vend për se cili përfaqësim politik, por destruktiviteti, i cili synon të arnoj shtetin e Kosovës, nëmen manipulime me kauzat mëla komptare, vërtet të të e rreziku Kosovën. Po, ka vend apo s'ka? Kauzës shenjtë komptare, si që është bashkimi komptare, edhe tentativa për të manipuluar që duhet mi shkatru shtetin e Kosovës për me arritë e bashkimi komptar, dëmtojnë. Po në qështën e konsenzusit nacional, ne nuk përjashtojmë asë një parti, se cilë e merë përgjithsin e vetë. Ne aktualisht fokusin e kemi vetëm me Serbin, duhet jemi gjithë bashkarisht pozit dhe opozit, dhe me qarqet pro-ruse, mos me të përtu në Kosovë. Kjo është. Mirë, me që e përmendit... Ne kemi orientim shumë qartë përrendimore dhe kjo është kjo perspektiva jonë. Mirë, veç po ju kujtoj se me që e përmendit qarqet pro-ruse, nëse mund të quaj një farë në kohë e pajtë, nga jo që po flisë një jo, po kërkoni një pajtim para pajtimit të madhë, por me gjitha të kjo pajtim, ju, Zoti Veselin Mitrovic, keni deklaruar se keni folë për pro-rusët dhe pro-serbët. A bën të di, ose të di në shikusit, kush janë pro-rusët dhe pro-serbët nga deklarata ju e funit edhe në qytetin tuaj? Pro-rus edhe pro-serb janë gjitha ta që tentojnë të ndajnë Kosovën, në kuptimit të ndajnë popullin e Kosovës, në i dhe në kohë promovojnë idera cilat, ide cilat vëjnë dyshim bi partneritetin tonë me bashkësin dërkomtarën, njërë të veçanë, ma konkretisht me shtetet e bashkuarat të Amerikës, duke tentuar që të namësojnë se si Trumpi qenë nga i Rusis, se si Pence qenë nga i Serbis, se si shtetet e bashkuarat Amerikës nuk janë aleatë të tanë, se si ne duhet me ndojmë në panik. Kjo është kjo ndikimi prorës, kjo është një luftë speciale e cilën rusët e bëjnë mësë mirë. Jo edhe unë i dini, në rend parë, kjo është shumë e thjeshtë. Qëllimi i parë sori, kundërshtarit është kryon panikë dhe pasiguri. Në momentin kër kryon panikë e pasiguri, kryon degenerim. Kur nuk ka organizim të asë një trupe, asë një shteti, në momentin kër ka panikë dhe pasiguri. Këta faktur janë kur ma evident, më falni, kur ma evident, nuk kanë qenë për fatë keqë në apsiren geopolitike shqiptare. Pse është ka që vështirë? Pse nuk flasëm se shtetet e bashkuarat Amerikës janë fuqi demokratike? Pse nuk flasëm se presidentin Trump, një kapitalist, e cilë kur s'ka pasën nostalgji për komunizmin bolshevik-sovjetik, është ma anti-rus, sësa gjdo shqiptar, gjdo kosovar, që ku jemi. A ka lidhe kjo cilësim, Zoti Veseli, me opozitën? Ka kjo nuk e ndaj, jo, ta mbajmë një distantë, unë kam respekt, ka zëra shumë te për të arsyshmë në opozitë. Opozita paka shumë e ka vërbruar pak egoja e pushtetit. A një të kohë kam një përshqipje e beçanërisht e lidhja demokratike e Kosovës e cila ka qeni parti tradicionaliste, ka një mlep, do shta edhe përshkak mungesës lidhërshqipit, pastaj i ka i hynë në hoj ajo metoda, kjo është edhe një frustrim, ajo metoda e manipulimit vetëvendosjes, për të ngritur tensione dhe për mes tyre për të kryuar manipulim. Nuk është koha sot, jemi në finalin e madhe, edhe njerë për rritheksoj, është një sistem i shtetëve të bashkuarat Amerikës dhe bashkimit e Evropian, që shkojmë në finalin e madhe të balafacimit me Serbi. Duhet jemi bashk, duhet jemi të orientuar me partnerët ta nga Shqipëria dhe bashkimi Evropian, dhe në njërën tjetër, qka kemi mi ofreksu Serbisë? Ku mundet në merë diska Serbia në teritorin tonë, kër jemi sot shteti pavarës të branë? Në kemi qenë do njerë matë fort në histori, ne kemi përvojat personale. Mirë, me që fole për shtetsin dhe sovranitetin, ju këni deklaruar se, po ju citoj, Kosova nuk negocion për shtetsin, sovranitetin dhe integritetin e saj teritorial. Pra, keni edhur poshtë dhe zërat që flasin për ndarjen e shkëtë shkëmbim në teritorë. Por mirë, Zoti Veseli,
PDK-ja mbështet idenë që në dialog të kërkohet bashkimi me luginën e Preshevë. Çka i bjen kjo? Shteti, sovraniteti, integriteti janë gjërat e shenjta për popullin e Kosovës. Janë obligime kushtetuese, janë patriotizëm shqiptar për Partinë Demokratike të Kosovës. Kur flasim për luginë e Preshevës, unë nuk e di gjithë ky entuziazëm frustrues. Ne na kanë fol për bashkimin kombëtar, shqiptar, me shtet shqiptar, ne na kanë çapi i shtetson kaq shumë si kemi folur si mi ha marrë një pjesë territorit serbis, cili padrejtisht ja ka marrë shqiptarëve. Shqiptarët në luginë e Preshevës, vëllezërit tan, janë qytetarët më të diskriminuar aktualisht në Evropë. Kena me fol për luginën e Preshevës, edhe ma zëshëm, do të marëm edhe hapa, edhe ma konkret, qytetarët e Republikës Kosovës, jemi në finalen e madhe, vetëm pak, jemi në finalen e madhe të dialogu. Në qopse Serbia ka drejt njërë agresive, të fletë gjdo dit për zhbërin e Kosovës, fletë gjdo dit të financon struktura paralele, të najmerë qytetet saktuara, atëherë pse ne mus me folë për luginën e Preshevës? Mirë, po, ata e ka një referendum vitin... A besoni ju se kjo mund ndodhë që luginën e Preshevës t'i bashkohet Kosovës? Unë besoj të populli shqiptarët, unë besoj se përpjeket una për liri jam dëshmitar, kërë kemi filluar luftën për liri si ushtri shqiptarët Kosovës fillim vitët në dhjeta, ka pasër skepticizma, kemi arritur, për arsye se kemi qenë drejtën tonë. Edhe, mos qëtësot askush, do të flasëm për luginë e Preshevës, do të flasëm për vlezritan luginë e Preshevës, në njërë shumë serioze, në njërë shumë drejt për drejt, duham që ata të respektuan si qytetar ashtu, si që respektuan qytetarët sërbë, si qytetarën Republikën e Serbisë, ashtu si që respektuan ne qytetarët sërbë e Republikën e Kosovës, me drejtat e njëta, për ndryshe është legjitime, edhe do të punojmë që ata t'i bashkuan Kosovës. Mirë. Kjo është një qëndrim, pse këtë gjithë këtë panik? Jo, jo, një panik, po rrimë brana logikës tuaj, si mund të bëhet një gjë e tillë, nëse Kosova do që të marrë diçka, duhet edhe t'jap diçka. Nuk është logike ime, është strategji nacionale e ballafaqimit drejt për drejt me Serbinë, e cili nuk ju lejon qytetarëve të vetë, që janë shqiptarë, vetëm se janë shqiptarë, përdorimin e drejt flamurit, librat na i kanë bloku. Indjeri Jonuz Musliu, ka qenë zyrën time kur kemi dërguar në Ministrinë e Arsimit të atër Arsim Bajrami, me muaj të tërë në kanë dejtë libra cilët kanë qenë tjesë për nëzënësa të mive tanë atje, si gali ju për shkuar atje. Mjetën kone jemi shumë të lëranda i sërbe. Edhe në këtë piesë, nuk kemi fare vërejtje. Do të vazhdojmë promovimin e këtyre drejta për qytetarët ta në Republikën e Kosovë. Por, ne kemë drejt, kjo strategji nacionale në finalen e madhe, kemë drejt mendojmë për shqiptarët ku do që janë, e për ma shumë ata që kanë nevoj, ata janë luginën e Preshevës. Edhe kene parasysh, Kosova është shtetë qytetarë, por i ka 93 dhe 95% shqiptarë. Këta shqiptarë, cilët janë luginën e Preshevës, si në gjithë botën, kanë dha shumë për shtetin e pavarë dhe sovranë të Kosovës, nuk kena mi dëmtu me asë një qmim, për asë një motiv egoist, por serizisht do të avim tavolinën e bisedimeve me finalen e madhe dialogu me Serbia. Ama, Zoti Veseli, është e pabesushme që Serbia mos kërkoj diçka në këmbim një pjesë teritorit Kosovës duke ja marë Preshevë në Bujanovës edhe Medvegje. Argument absurd. Serbia për kërkon krejt Kosovën me shba. Serbia po e kërkon me pas një asociacion komunat serbe me kompetenca ekzekutive që e neutralizon shtetin e pavar sovrant Kosovës, që është e papranushme për ne. Serbia po kërkon me nda Kosovën, ju po flisni për idejnë ton, ka që panik mesin e shqiptarve, mesin e patriotve të mlaj, për të ati bashkimit të madh, edhe me njëherë dulë problem lugina e Preshevës, shqiptare tonë, balavacim me Serbinë, finalen e madhe. Qau gjithë kështë shqecim? Po shqecim është se... Jo ma kutëri, jo tërpë. Kjo e të regonë si nuk e kanë seriosisht atë që ka deklarojnë, por e kanë manipulim. Se të bashkosh me shteti shqiptarë, si shteti pavarë dhe sovrani Kosovës, o shumë e lejtë, sot flitet, të manipulosh bja gjak
i cili ka qenë sakrificë për me artë e shteti, pjesë e kompromisit, e pragmatizmit shqiptarve, procesin e padrejtësive historike, por i ka dalë mirë, shteti i pavarës sovrani Kosovës duhet të jetoj për gjithmonë. A që është e gjeneratave, kur dojnë, kur e në Kosova në organizatën e Kombëve të Bashkume, mi tanë, baton kur dojnë munën me marë një iniciativë referendumi, kërkush si pengon. Por, mirë, pra po këthejmë si pas jush. Torë tana, ideja... Në folë për Luginën e Preshevës, për Shqiptarë Luginën e Preshevës, në balavacim e Serbinë, kur Serbia, njërë agresive, me qartës proruse, po mundot në neutralizon, në put panik dhe pasiguri, e këta mi ban njëse problem në seansë të kuvendi se po të ratojshëm, ja. Ja kjo, domi ma i madhë Kosovës i shkaktuot, vetëm nga ta që kanë qëndrime që i levizin natën e ditën, në basë që bëhë të aman për pushtet. Pra, si pas jush, ideja për korrigjim në kufive nuk në nënkupton shkëmbim territorial. Ideja për dialogun e madhë, finalin e madhë, ku SBA-ja dhe Bashkimi Evropian po kërkon qartë pozicionimin tonë, është shteti i pavarë dhe sovran i Kosovës, shteti, sovraniteti, integriteti, janë të shenjta, janë të pandashme, ne si shteti pavarë dhe sovran, balavacimin me finalin me Serbi, mendojnë për vlezërit tonë cilët janë, jetojnë Republikën e Serbisë, cilët trajtojnë njërën ma diskriminuse në Evropë, dhe du të angricëm në tavolinën e bisedimeve. Kjo është qka ka së tragjike. Mirë, nuk është tragjike, por është kogja fështirës në procesin e bisedimeve. Kjo është i tjetër. Mirë. Fështirë ka qenë edhe liria Kosovës. Po, e vërtet, e ke një në lëkurën tënde. Të djelet ishit Mitrovic, ju thashe dhe edhe njëherë, por nuk më thatë kush realisht janë pro-ruset dhe pro-serbet në këtë vend, por me gjitha të meq nuk thatë atër për ju pjusë edhe për diçka tjetër. Ju në Mitrovic deklaruat se do të mbetet, Mitrovica do të mbetet për gjithmon zemra dhe krenaria Kosovës. A është kjo deklarata juaj? A ishte kjo mesaj që për ata që thonë se kufiri i ri Kosovës mund të vendoset në lumin iber? Lumi Iber është lumi i Kosovës, edhe kur nuk do tjetë lumi kufirit. Edhe gjitha ta zëra, si veqe të shojnë nërmen, me folë për Mitrovicën, jashtë Kosovës, jenë zërat ma antikomtar, ma prorus, ma prosërb, cilët nuk do të asmequ nërmen asme folë. Mitrovica është qyteti Kosovës, Mitrovica është e shenjtë, Mitrovica po balavacot me probleme, ka nevoj për një dorë të mirë, trajtimit, rehabilitus, zhvillus, ka qenë dhe mbetet djep i shumë zhvillime të kombit tonë, këtë pjesë e të kombit e cila ka qenë erobrume në Jugoslavi, pjesa me hapër ku gjithë qytetarë, në grejtë hapsirat shqiptarë, nga Dibra, Gjakova, Prizreni, kanë ardhën Mitrovic, kanë jetuar, kanë kryuar karierë akademike, karierë profesionale, është djepi i botës modernet muzikës, është bota e sportit, nuk ka askush që asmon me qunë nërmen Mitrovicën, veç si opcion jashtë Kosovës. Mitrovica dhe Kosova janë ja. Ska Kosovë pa Mitrovicë. Edhe këtë kjo pjesë, vetë fakti si ma po ma shtronë këtë pytje, për mu është e ramë, është e pa tolerushme. Pytje po bëjë? Zdot, po nuk ka nevoja së batë pytje. Pse? Po nuk i basë shqiptarit kjo pytje. Po e kujtë? Dë gjo, qarqët pro-ruse edhe pro-serbe, unë e s'jama së pro-ruse asë pro-serbe. Por aja nënkupton zhbërin e Kosovës. E kush me ndonë me zhba Kosovën, mundet... Pa shbot Kosova për një pytje, Zoti Veseli. Asë Mitrovica. Jo, është bërë shumë e letë, mi përmend disa gjera cilat janë shumë dishme dhe janë eksistenciale për kombin tonë. Kjo është eksistenciale. Po eksistenciale dhe më thanë që Mitrovica është Kosovë. A do tjetë për jetë. Po, dhe ju e thatë që është zemra Kosovës, se thatë të atje. Po dhe unë gëtëm një pytje bëra. Zemra e Kosovës si që është qyteti maj bukur në Kosovë,
qyteti shqiptar me maj bukri, Prizreni, Qisho Gjilani, Sio Podjeva, Ferizaj, Gjilani. Mitrovica është në një situacire nuk është let, aktualisht, ekonomikisht, po do të atë i kalojmë. Kemi fokusin atë pjesë, politikisht asë dua flasë këtë pjesë për arsye se kjo kur, asë këma arë shpreje me bisedu, me bëm pytje të qenërit e saj si tansi në Republikën e Kosovës. Presidenti është fuqishëm i angazhuar në qurën dhe në fund të paga shumë të një ideje. Ndërsa, kryeministri për të kundërtën, me cilin jeni ju, Zoti Veseli, në kuptim qëndrimeve normalisht, edhe pse qëndrimet paga shumë indëgjova dhe po t'ju pys me cilin jeni ju, ose dikush që s'ju nje, me kosh Kadri Veseli, dhe duke i pyetjet e çuditshme, po për shikusin, mirë do t'ishte, se Kadri Veseli është Kadri Veseli, dhe s'është me asme njërë, asme tjetërin, në regull është kjo, e do të mund t'ishte kjo një përgjigje, po shikusit, sa do i thonit? Me kë, me cilin qëndrim jeni? Jam me qëndrimin, i cili shumë shpejt, e te i kalon situatën cilin jemi të hapjes kompozitetit pasigurisë të qytetare, sa me shpejt të ndërtujmë platforme nacionale, Kosova shteti pavarë dhe sovran, s'ka cenim sovranitetit i integritetit, ne bisedojmë në finalin e madhe prezencën e Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian me Serbin, për një qështje e cila u shumë e qartë. Ulcja në organizatën e kombet bashkume, nuk ka alternativ tjetër, Serbia duhet të anje Kosovën, si shtetë pavarër dhe sëvran, e ka për obligim të anje, është mire në tyre që të anje, ne të nko ne si shtetë i pavarër dhe sëvran, do të marim obligime tona, që të respektojmë komunitetin sërb, si komunitetet tjera që janë, si ne vetë edhe shqiptarët, dhe ne të nko do të kërkojmë që ata të ishtë respektojnë shqiptarët tonë në luginën e Preshevës, për ndryshën që se i diskriminojnë, ledvinë të ne, edhe ne jemi shumë të knaqër që Lugina e Preshevës t'i takoj Kosovës. Por ata nuk kanë drejt mi diskriminu shqiptarët si që përbëjnë aktualisht. Do t'jemi edhe ma të zëshëm. Nuk jem në defanziv si po me ndonë dikush, edhe se nuk jemi mjetë për të folër për shqiptarë Lugina e Preshevës, se po na marrin disa edhe shumë papuqeshëm, do t'a për të të dojnë me kuan. Mirë, meq, po thoni që e keni një fuqi edhe e keni mundësin që kërkesa Kosovës për të bashkuar me Luginën ose Lugina për të bashkuar me Kosovën është një gjë e mundshme. Por, me gjitha të, ka plot analistë të cilët realisht e ndërtojnë një narracion duke u kujdesur ma shumë për Evropën se për Kosovën dhe ma shumë për Ukrajinën, Gjorgjinë e për tjerat se sa, ose për Bosnën se sa për Shqiptarët e Preshevës. Dhe në këtë kontekst, po ju pys, a është kjo hapja derës për zhvillimet papritura në Ballkan, por edhe në Evropë, sa i përket teritorë. Me që ju përkërkoni, vazhdimisht që Preshevë, Lugina Preshevës du t'i bashkohet Kosovës. Jam duke i përcjellur me vëmendje të madhe analistët, po më pëlqen dhe racionaliteti shumicës tyre, për aqë sa nuk po më pëlqen kë destruktivitet që aktualisht e ka kapluar skenën politike në Kosovë. Një fakt është, bota është në zhvillime ma dinamike, ka një levizje të fuqive të mëdha në procesin e rivendikimeve të rendit global, vetë fakti si në Maqedoni, po arrijet një marveshë në Shqipëri, po përfundon Malizi, po e merë konturat e një shteti qëri o përëndimorën në NATO. Një dhe në ko është legjitime që edhe në Kosovë, kjo është mirën edhe tonën, definohet qështja e jonë me shtetin sërbë. Ne kemi ende pjesën e kufirit pa definuar me ta, kemi pasur edhe një rezolut për matë i për Kuvendin e Republikës Kosovës, kure kemi kaluar demarkacionin, ku është kërkuar, po flas demarkacioni ka kaluar me 2 tretat, është kërkuar që me njëherë të villohet edhe do të thotë orientimi në demarkacionin me shtetin sërbë. Ne jemi për paqe, ne jemi për përqinësi të mirë,
ne jemi që t'i hapëm sa ma shumë perspektivë poplit tonë, kombit tonë në orientime euroatlantike. SHBA, Bashkimi Evropian, janë partnerët tanë. Shumë shpejt do t'ket liberalizimin e vizave. Orientimi ju në do t'jetë që mos na ikun njerëzit e ri. Por, hapja dilema mes neve, a është e panevojshme, a është e dëmshme në diçka, çka unë duhet të besoj, se gjithë jenë bashkë, për vetë faktin, se në shtetin e pavarë sovranë cilin jetojmë, gjithë kemi jep kontributit dhe sakrifica tona. Mirë, zëtë i vëcili, por duke unisur të kjo dëshire juja për një konsenzus, ju keni prezentuar dy platforma për dialogun dhe për temat tjera nacionale, për to pa të thirur edhe treza bashkë me partijit opozitare. Pse nuk u arrit konsenzusi për dialogun? Kjo është çështje dhe ju, me që nuk u arrit pasaq trezave, ju doni më thoni që nga nesër do të ketë një konsenzus. One do të insistoj na që kam insistuar 3 muaj për para. Pikrish për të evituar këtë situatë cila po në ndohë tash. Sepse të gjithë e kemi ditur, po flasë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë arë shumë drejt për drejt tek ne. Çdo lider politik në Republikën e Kosovë për të treguar për qëndrimin e tyre dhe insistimin që të kemi finalen e madhe të dialogut me Serbinë e cila Kosovës i hapë perspektivë në me ulëse në organizatën e kombëve të bashkume. Nuk duat tash dal një pozicion para rëndës asë të paracitë mjëllnak. Por, më mirë ka qenë racionaliteti, tulemi jemi e vetëmja parti politike në Kosovë, që kemi dorëzuar edhe platformë të shkruar, në cilën janë korniza e parime, dialogu. Jetë në kohë për më tepër, janë edhe vijat e kuqe, cilat nuk duat tani t'i lodhë, opinioni i ka, Kosova nuk negocion bishtecin, sovranitetin dhe integritetin e saj, Kosova nuk pranon rezultate që cenojnë funksionalitetin e shtetet dhe institucionet, Kosova nuk e pranon asociacionin e komunave serbe me kompetenca ekzekutive, gjitha këto çështje, i kemi dorëzuar ka 3 muaj njërë të shkruar, kam inicuar trojezën e partive politike, kure kam inicuar lidhja demokratike e Kosovës, ka inisuar një trojez tjetër, kam shkuar, nuk e kom pasë fare problem. I dyte i kom tirë trojezën partive politike. Janë dikon në rrëdhë 60 paqe material që i kemi dorëzuar. E atë pregaditemi në këtë proces që ne e dim gjithë. Qytetarët e Republikës Kosovës duhet ta din këtë fakt. Kushdo që është në pozit, kushdo që është në qeverisë, ose në pozit. Procesi i dialogut, faza finale e dialogut me Serbinë, është e pashmangshme. Kjo është qëndrim i fuqive të ma. Kjo qëndrim i Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit të Evropian. Aje që ne duhet të bëjmë tani, është që të ndërtojmë politika tona, që ndërtojmë qëndrimin tonë për balë balavazimit me Serbinë, që dalim sa më fitimtarë. Por rrë theksoj, sa herë kemi qenë bashkumë, kemi fitu. Me kanë kemi fitu. Me partneret për në indimorë që janë SHBA-ja dhe Bashkimi Evropian. E është hera partë pas 3 dekadëve. Dhe është qëtësuse, që Serbia është në avantaj. Serbia në avantaj me leadershipin e Vučićit. Dersa njëtë në kohë, ne nuk shqyqojmë të balavacion me Serbi. Ne sulmojmë vetë vetën. Sot, kryetim e Kosovës, është Hashim Thaçi. Nuk qështje, kush është Hashim Thaçi? Hashim Thaçi, pa mërësisht cili do tjetë, e të shëronë si mikë apo armikë. O që është e jote personale, o është presidenti Republikës Kosovës, i cili o zjedhë në njërë kushtetuse. Nuk duhet jetë temë që është e individet, asë që është e një pozicionit politik. Temë duhet jetë që është e servis, si ta evitojme rëziku në dëmtimi tonë nacional, edhe një dhe në kohë si të ruajnë partneritetin, edhe ta evitojme ulëse në organizatet kombe të bashkume në mjërë që të japë perspektive të vetës. Kemi një realitet faktik, i cili ekziston në Kosovë. Ajo është se ne duhet bëjmë përpjekët maksimale që të ndalim agresionin sërbë pjesën veriore. Ka dy dekada, qeveritë janë ndëruar, kanë qenë gjitha partit, po thuj se në pushtet, nuk kanë ndëruar e realitet në Leposavić, edhe në Zupin Potok, në Zveçan.
E ja gradualisht të ndrojmë, ka progres, ka përmisime, e sërt po e shojnë se më mirë ju bjën tjen qytetar konstant Republikës Kosovës, betë situata e fundit me Oliver Ivanovici, ka të reguar edhe një situatë se qëpar po ndërtuat në beri, të shfrytëzojmë këto bavore edhe të jetëse për para. Mirë, duhet platformë, duhet konsensus. A mendoni që Lidha Demokratike me gjithatë do t'i bashkohet ekipin në rëqeve? Ju thatë që kjo parti s'ka leadership. E ke Lutfi Azirin që thot që e ka mendimin pashtu si ju, që Lugina Prësheves du t'i bashkohet Kosovës. Të tjerët heshtin edhe thonë që kjo që bën presidenti dhe pozita është afër tradhtisë. Janë çuditshme, është që kushtetuta parashet tradhtinë për ata që bëjnë ose flasin për territore të tjerëve. Çat flasim tjetër kur ka një narracion ose një gjuhë tillë e si mendoni me këtë gjuhë që Lidha Demokratike do t'i bashkohet ekipit negociator? Jo vetëm Lidha Demokratike e Kosovës, jo përmend edhe parti tjera. Është Partia Social-Demokrate, është Lëvizja Vetëvendosje, është interesim ka shprehur Lëvizja për Bashkim, përveç këtyre partive e cilat janë kuvendi Republikës Kosovës. Gjithë ne e kemi për obligim të jemi bashkë, duhet të racionalitet. Po mas shumë të befasi negative e këti procesi është në mungesa e racionalitetit brenda Lidhës Demokratike të Kosovës, një parti që të pakten për para u shume një racionalizm. Bilet në ashtë ka jëherë për qështën e dialogut, aja ka qenë ma tepër edhe për mendimin tim në rëtanat ka kum e cëron, nga njëherë kur ka qenë Miloševiqi, për shumë në kumë qenë qëpar dialogu me Miloševiqin. A vetë me arrugë me Miloševiqin o lufta, se nuk largohet. Lidha Demokratike e Kosovës e ka pas një racionalitet për mes dialogut. Në rëtanat shtetit pavarër edhe sëbranët Kosovës, këtë një munges tila racionaliteti, dhe të kalot në gjuhën e etiketimit. Sa shte mirë. One e këmë parë me respektin e madhë zotëri Abdullah Hutin, profesor universiteti, me gjuhë e cila kryon një agresivitet. Sa kua e komandantëve? Komandant Dula, sa kua e komandantëve? Kushtë komandant Dula? A qështë e... është që është si është mirë racionaliteti, nuk ka nevoj për panik, pasigurisht, s'ka me pas lutë në Kosovë, për arsye se për fatë mirë kemi shumë partner të fuqishëm, edhe njëjtë e ku të mendojmë për mirë. Po po. Bashkohemi të fuqizohemi, ka zëra shumë racional në brenda opozitës, edhe në brenda partive politike caktura, thjesht, onë e besoj shumë se këta zëra do të fitojnë në fondë dhe do të jemi bashkarisht. Rësujë se është e pa evitushme konsenzuci. Mirë, Zoti Veseli, një 3-4 pytje për rësujë se kemi pak minuta. Qëllimit e Kosovës në dialogi keni thënë ju. Në qëndrimet pak i lexuat edhe nga programi juj, janë njohja reciproke, ulësja në OKB dhe antarësimi në BE dhe NATO. Pytja ime, e din tash qëndrimin e Partisë Demokratike, të juin personal të kryetarit dhe të kryetarit kuvendit. Pyetja ime konkrete, anën shkruhet marrveshja nëse nuk i ka këtu pika mbrenda saj, Zoti Veseli? Marrveshja... Këto video ruhen. Marrveshja finale, në cilën do të aketë Kosovën me Serbinë, nuk ka asni alternativë. Për pas njohjen e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. As një alternativë me sovranitetin dhe integritetin teritorial, cilin e ka me 17 shkur 2008. Qëpse dëshëroni e ripërceri se dhe e për qenë ma qartë, sovranitetin dhe integritetin teritorial, i 17 shkur 2008, është i pacenushëm, si bazë e negocimi tonë me Serbinë, edhe për fundimit negociata, finale. Njëtën ku nuk ka kuptim asë një marveshje pa urqe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Pa asociacion, më falj, nuk e qështë e sovranitit. Dalë janë një qëndrim. Mirë, tema... Për partinë dhe uratikët të Kosovës, ma e rezikshme sëndarja është asociacioni me kompetenca ekzekutive. Po, tema fazës finale dialogut më Serbin,
pritet tjetër dhe asociacioni i komunave me shumicë serbe. Ju keni thënë se për PDK-n e lexuat pak më herët. Po ju përsëris, është e papranueshme çaj të ketë kompetenca ekzekutive. Çka nëse ky është kompromisi që Kosova do ta bëj? Jo, nuk ka kompromisi Kosova duhet ta bëj nëse jemi të bashkuar në qëndrimin tonë. Çka kompromis? Asociacioni me kompetenca ekzekutive. Po në dialog nuk të pyet kërkush ai bashkuar apo jo. Kine parasysh. Zoti Veseli është kryetari i kuvendit. Anën shkruan një kompromis till që Kosova duhet ta bëj e ta ketë asociacionin. Nëse jemi bashkuar me bashkia ndërkombëtare nuk na pyet neve. Jo, na. Ju do të jeni pjesë. Ne jemi partner me bashkinë ndërkombëtare, partner po. Par, shëbat dhe bashkimi evropian. Partnerët të ndihet kur flasë për bashkimin evropian për cilat shtete po flasë më konkretisht, janë partnerët tonë, sovraniteti dhe integriteti territorial janë të pacenuar, ne dhe në ku asociacioni me kompetenca ekzekutive, e cili është nëshkruar nga kryeministri Isa Mustafa, e cili ka problemet cilat janë kushtetuse. Evitohen ato, ne e pranojmë. Asë një asociacion me kompetenca ekzekutive për komunat serbe, se ka kompetenca ekzekutive edhe njerë. Për arsye se o pushteti tret, për arsye se e papson shtetin e pabarë dhe sovrant Kosovës, a një të ngohet dhe më të në rëndë. Mirë, ju sa po e akuzuat kryeministin Mustafa se kanë nënshkruar, asociacionin, ose dokumentin për asociacionin, por në atë kohë për të këja ka qenë në qeveri me Zotin Mustafa. Më falni, e mira është se ke ishte edhe e fokusuar dhe publike e ka dëgjuar. Unë nuk e akuzova kryeministrin Mustafa, unë e fola një fakt, një nëshkrimit, një marveshtje cila është nëshkruar e cila ka shkuar në kushtetuse. Ajo qëfar për thëmë është, unë jam një nga lideret që i pari e kam lavdruar dhe falendruar kryeministrin Mustafa në çështjen e demarkacionit ditën që e kemi kaluar. Por, ne duhet jem shumë sinqert në politika tona si parti politike. Qofse Lidhja Demokratike e Kosovës ka një shqetësim dhe Kosova duhet a ketë një shqetësim aktual. Çështja e ndarjes, si që dëshirojnë të debatojnë nëse, nuk e çështja e ndarjes. A çështja e asociacionit komunave serbe me kompetenca ekzekutive, cilën, si fakt, e kanë nënshkruar ish kryeministri Isa Mustafa, pa akuza. E ata, pse ne se Lidha Demokratike e Kosovës nuk e propozon, që në rend parë të aprugot ai vendim. Një distancim pe një vendimi cili është nënshkruar. Që Kosova, si shteti babarë dhe sëbran, mos merë obligime e cilat i ka me atë nënshkrim, si api parë. Po plasëm të pozicionet politike cilat Lidha Demokratike e Kosovës tani për mendimin tim, është dhe ke kryuar një abuzim, një manipulim me situatën reale. Po të ishte i shqetsuar, diçka Kosova që ka duhet mu shqetsu, i vetëmi në shtrim, i cilë faktik, aktualisht, për Republikën e Kosovës, është edhe rrezik, është asociacioni komunave serbe. Pa akuza, është një realitet i cili ekziston. E atë evitojmë gradualisht me qëndrimin e përbashkët, edhe PDK-ja, edhe LDK-ja, edhe AK-ja Nisma, edhe oponentet tonë tjerë opozitarë, në njërën që tjecën për para. Po mos ndahemi, s'ka akuzën këtë. Shkurt, Zoti Veseli, sa me ndoni sot do të gjatë dialog? Një gjë dihet, ka një vendosmëri të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe partnerëve tonë perëndimor nga Bashkimi Evropian, që të finalizohet marveshja me shtetin sërb, e cili do të krijonte një paqet qëndrushme dhe një fëqinsit mirë në region, ku Kosova do të ketë ulëcen e vetë në organizatën e kombëve të bashkume. Për balë këti qëndrimi, e cili është shumë i drejt për drejt, e cili është shumë i njoftur, për gjithë një lideret politik dhe institucional në Kosovë, ne duhet të pregaditemi, se sa zgjatë, ne nuk e qështje e kohës, a qështje e produkti që do të prodhon. Aje që do të prodhon, kjo marveshje, është legjitimimi i vullnetit qytetarëve tonë që mos senuohet në asnjë mënyrë shteti joni pabarë dhe sovran, mos krijohet frikë dhe pasiguri, dhe ne të ngotë të ecim për pares me ulëcen në organizatën e kombëve të bashkure, po ajo që u kryesore integrimi
e integrimet euroatlantike dhe zhvillimi ekonomik i Kosovës. Zoti Veseli, a do të na çoni në zgjedhjet eventuale ka zgjidhje? Shkurt. Se kuptova pyetjen. Zgjedhjet eventuale a do të na çonin ka zgjidhje problemin? Opozita apo kërkon zgjedhje? Në rrethana një vendosmërie të partnerëve tanë për finalen e madhe me një shtetë si që shteti sërbë, e cili ka dhe përkrasit e vetë që janë qarqet ruse dhe proruse, nuk është mirë që të mendojnë për egon politike aktualisht që ndërimin e karrikave. Do të vjen edhe ai moment kur do të kemi një ballafaqim demokratik, Kosova ka një traditë mirë, por momenti aktual nuk është më i duhuri, nuk është më i pranueshmi për vetë qytetarët e Kosovës dhe për interesat e Kosovës. Atëherë, t'ju bëj pyetje ndryshe, çka mund t'ju ndaj nga partnerët qeverisës? Dhe a do të ishte PDK-ja gati për zgjedhje? Partia Demokratike e Kosovës në momentin aktual kishte menduar vetëm si të finalizojmë Kosovën në organizatën e Kombeve të Bashkuara, a në të kohë të respektohet vullneti i qytetarëve, çështja e zgjedhjeve, ta që dalim këtë ky rrafshi politik, të hjekun këto situatat cilat janë senzitive, edhe cilat kanë domethënie për vetë të ardhmen e shtetit tonë, nesër. Nesër? Po. Të hjekun këto situata, po flasë, shtetin e pavarur e sovran, cilat nuk dëmtojnë për ego politike. Çështja e saj, as së më ka munduar, as do ta mundojnë në 90-qen time Partinë Demokratike të Kosovës, po ne luftojmë për vlera, punojmë për vlera, cilat janë qytetare zhvillimit këtij shteti, e rujtjes këtij shteti dhe atëses për para. Zoti Veseli, këtë në fund, ku do ta vendosnit në nënshkrimin në marrëveshjen me Serbin dhe ku do ta refuzonit atë nënshkrim? Sovraniteti, integriteti territorial i shtetit pavarur dhe sovran, asociacioni pa kompetenca o ekzekutive, ulësja në organizatën e Kombeve të Bashkuara, është në shkrimi i menjëhershëm. Harrove Preshevën? E harrove Preshevën tash? Tash, pozicioni në qëndrimin e Preshevës, për arsye se mirë se e ngritë prap. Po manipulojnë shumë qëndrimin tim shumë të qartë jo, me, në raport me luginën e Preshevës. Pen, ku ne do të vendosë në shkrimin pyta? Pak, lutëm. Se sharova atë? Nuk jemi për pretendime territoriale dhe shkatrimin e asnjë shteti. Kosova nuk është duke pretenduar. Por, në qofse, Serbia pretendon zhbërjen e shtetit Kosovës, veriun e Kosovës, ne kemi shumë seriozisht, e kam shumë seriozisht, çështjen e luginës e Preshevës, drejtën e bashkangjitjes së luginës e Preshevës në, me Kosovën, po një të nku edhe mbrojtës e drejta të vlezërëve tonë luginë e Preshevës, për aqë sa i kanë drejta të sërbet, si qytetarë në Republikën e Kosovë. Por, jo abuzimi se Kadri Veseli po pretendon mi amarë Serbisë një pjesë teritorit, për fatke që teritor shqiptar, edhe një të nku, aqë naivë është se po menon si më bëqë ja merës, s'ko me jepë asë gjënë. Kjo është pretendim banal, cilën disa faktur që nuk janë shumë serios politik, po manipulojnë. Ne kemi qëndrim shumë strategjik, nuk lejojmë për asnjë që mi mucenu shteti pavarur dhe sovran i Kosovës, a njëtën ko pse jo, kur fletë Serbia për Mitrovicën, si s'ka pas kur shumicë Serben Mitrovicë, ka qenë shumica absolute, bitalit për qenë shqiptarë Mitrovicë, pse mos plasëm për Preshevën, kur ka qenë shumica absolute gjdarë shqiptare, pse mos plasëm për drejtat e tyre. Kjo është ajo që kam shqetson e një të nkuat që janë një demaskimi kësaj opozite e cila mburët me patriotizm formal, po jo real. Mirë, nuk e di kush do tjetë nesër pro-ruse, pro-serb në kuvendin e Kosovës. Ky ishte mesazhi Kadri Veselit në intervistën e sotme, po ishte mesazhi edhe në nga Mitrovica, nga qyteti i tij. Kjo ishte intervista e parë e këtij sezoni dhe natyrisht që nesër mbrëmje këtu
këtu në këtë studio do të jenë përfaqësuesit e Luginës Preshevës. Dhe do të jenë nga Presheva, nga Bujanovci, dhe gjithashtu ata të cilët realisht e kanë bërë referendumin e tërheqshëm për shkëputje ose për t'ju bashkuar Kosovës. Do ndëgjoni nga ata vetë se çfarë realisht dëshirojnë nga atë që tha Zoti Kadri Veseli sonte. Kjo ishte intervista e mbrëmjes dhe fillimi i zonës B dhe zonës debatit. Zoti Veseli, faleminderit, ju uroj që nesër të keni një kuvend i cili do të zgjidhni problem. Faleminderit shumë, urojmë zgjidhni bashkarisë që nesër dalim me lajme të mira, shpresoj. Ani të ngoj uroj gjithë nxënësit, fëmijët tanë, Republikën e Kosovës, për një fillim të një vitit të ri shkollor. Ne të ngoj falenderoj e mësimdhënësit cilët po bëjnë një punë të jashtëzakonshme me fëmijët tanë, duke punuar në mënyrën më të mirë duhur me ta. Prapë harrove Luginën e Preshevës. Lugina e Preshevës është shqiptare, edhe kemi drejta legjitime që të mendojmë për ta dhe të punojmë për ta. Kjo është ajo që mund ta them dhe do ta them çdo herë. Faleminderit shumë. Faleminderit ju.